qyshinet e Pauli jo pej videos, pej titullet. Është shtirë pak mi gjithë fjallët për këtë temë. Ku marrë një vendim shumë të rëndësishëm, shumë të shtirë njetë. Të cila jeta ka më ndru komplet 360 shkallë absolutisht. Thjesht thash më mirë të ndaj edhe me juve se... Sti. Nuk... Sti, pe kom shtirë mi valzu, po... Kom shtirë mi gjithë fjallët për... Qëta që do ndodhë, po... Ma mirë këshur në dhe në fundës... Qësë jemë të mujtë me spjegu... Pëndirit... Ku ju nisë? Këpto... Shkëka... Qa shkëku ferë? Që do më përdet? Ku ju nisë? Dhe të më përdet dhe me... Ja të jashtë... Jo, jo, jo... Ma më ta... Që e të bu dhe qka që... Që e të bu me këtë ku ferë? Qa? Me di më më zëmë për nërgozë... Ku ju nisë? Kërka bret dëljasht? Jo. O dëljasht? Ka zëm, ku i të dosh më shumë e ki kufer? O dëljasht, po të më bëm për lidi që, hej. Dënar, kufirë se bëm për palidi të, nuk e bëm gati për palidi, ja. O, hajte, për mësë më nërgazë. Më që jere dhe që të dhëm tema, bëm e ditë. Se më ome më tha, shkë kështë që ashtë të vëqaj djaj, me qatë kufer. Me kufer, pëse ku e diti më ome? Zdive që ashtë më tha. Po ditë jashtë, kryt dhe tyra dhe tua, kryt dhe tua se... I kom kryone, veqim të dosh me di që e të dosh me qatë kufer. Qat ku se më bëmë din që e kom e bu, për që e kom e shku pa. Në dhe dhe jashtë. Jashtë? Kom e shku po shem pak, një të tërë të të. Qysh jashtë? Jashtë. Ku jashtë? Po që të në bar. Në bar, më zbaj gore. Me ka një të dosh me shku. Më të kom e shku të mësë për të mësë. Në këni të dosh me shku. Edhe ku? Të molla ma gjerë dhe. Denar, më zbaj gore, ku i të dosh me shku? Seriozisht, më si më kesh. Këni dhe dhe mjasht. Jo, denar. Këtë që më dhe jasht. Denar. O jemi, ka zëm ku i të dosh me shku në qatë kufer. Ku jasht, të kush? Të kush? Tina të edhe kom po shep me do jasht gjithë. E di që ke pas qef me dhe jashtë, ama të që është pa mu pa lidhe dhe nërtë. Me tina pa lidhe nuk është se sënë të martë me vete, nuk është e mëgjë, se së është që përshkej për 2-3 ditë. Po ti gjithë me mu e shku, gjithë kanë. Po shumë në së përshkej për 2-3 ditë, me dinë, të dush me kuptu që së përshkej për 2-3 ditë, jem të shku edhe me po nuk. Qysh? Së përshkej për 2-3 ditë. Këta i nga mësë 3 vete. Dënar, mësë baj gare, bra. Ti vetë sa fe për 2-3 dit jom të shku. Po ne dhe në t'kallë, po ti zë shkine vëjmë i kallë zëmohë, me që për 2-3 dit o shkej. Po ju se mami ka me morë vesh. Me dina mës... Mës tip këtë probleme. Me dina s... Që farë është të kush kemi shku ma sfore, ku kemi nejtër? Që s'kam ku me nejtër shi... E rrugëve do në me nejtar? Jo, dhe shpart, jo, jo. Jo, se gjenë në i banes, në i sa në marat, ja. A ki pare ma nësuare për me bje banes? Po, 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 se me YouTube, të edhe në që me i të në punë. Dënar, nuk bon pare që është në shpërmenem. Po, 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 se nësë përshu e të paparëm, për kam pare atje. Plus, është, kam shokë ki ashtë. Shokë ti ki ashtë, po gjithë si ki shokët. Po, jo, po, po, në fillaj po më dimbujnë e vetin, të shki qaj bat malë, këtë orë, po më në kejtë. Ka shku njerë që se ka posë... Qush mës me vë të modhe dënartë? Ka posë njerë që kanë shku të se kanë posë kërkan në esu i me dinë. A ta e në shku ka 30 vjetë që i kanë. Ti nësë të një vjetë. Pësë këti ide, ja. Pra pësë është në është nërmohë që ka shku njerë të 16 vjetë kanë shku. Po bila ta e në shku me familje të pa kërkan një të shku. Po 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 ta shë dhe në e këdi gjitha ta i mundi mërë të në me qarkollu. Po kësh nërmohë Po, qysh mësë me bu tragjike? Nuk është me nështë. Dënar, qysh mësë me bu tragjike? Me qa me shku në shkollë, qa me bu pa ty? Na vynë? Po, pe di, bra me tin që jo vynë e krejtë, më përkuptaj, po të së... Kjo më shku
më zyti prapë qapë, shështu që telefonat janë folio me kamerë, më të hyjtë nëjë sen... Ndryshë është telefon, ndryshë është qëto. Në përshë në përshë atje dhe bëj pare ma shumë, taj tjo që i pare kësajt dhe kini pare. Së më na vini ve pare dënartë. Po për dimi... Kena pare na, së më na vini pare. Po për dimi, për dimi, bës... Që është në kanal, po më dhëtë me dalë jashtë. Asë në së më kom qefë, më dhëtë me dalë jashtë. Ty bës... Një të doshë milion mu për një vend jashtë. Për në alen neve dhe nashtë, që i ka bënë? Tina, së përë më letë së kom vëllaj. Qështë të kom letë për dhe nartë? Hej! Qajmë tu? Qajmë tu? Si kërët më s'mi prekë? Që... He? Pe ku shë ti cigore? Oni, me Tina së... Dënartë, ju! Ju! Rruj më së më... Dënartë! Zonë më së në jetë... Zonë më së në jetë... Tja për në që letë e kom posa... Hej, ma, hej, nga... Sko! Pe ku shë ti me kësë sene? Hej, ti s'ku të më prekë mu? Nalë? Ju ku të zesi u mutra ju të dënartë! Po më mutra e më s'ku të zënë... Me Tina së kom posa letë asë në esë... Hej! Dënartë! Hane qeshtë me lezi! Po heq, kap gjuj në bërdog! Në bërdog kap gjuj! Asa mblad. Asa mblad mërse. Së dalë në që tapë që jashtë dhe lezit. Ju s'ki me dojnë! S'ki me dojnë! Po mëre. Ju! Po që ju ve vesë. Me dina mësë më bë nervës, e së kënë djetë asë për mu. Po dënar! Tënë sene që ke mujtë mi bu, që so, veç që kjo është më mbërdog. Me dina, ti të mendu që është letë. Nuk e kompozë. Oj me dinë se kom posë leta sëmë për veti, e që kje për ma një mënë pak. Qysh për ta një mënë cigoria dëna, që a i ka bënë? Me dina, qëre. Ju hishë! Ora, së ta shështë 10:30, u në 11:30 më do të me këllë në aeroport. Ju s'ke me shku në aeroport. Ju s'ke me shku. Ju ku? Njetë se ki me shku. Unë e po thamë, ju. Oj me dinë, kemë në shku. Po, anullaj biletat. Ja, së në anullaj. Këtë pore që e këmë posë këmë blinë bilit. Sa ka kushtoj e bilit? Qartë 500 euro. Sa? Bilit 500. Ja përshë. Që bilitën. Menë që po më japë më dhe tërë për bilit e shkuj kja 500 euro. Po me dina se dalë jashtë në. Më vynë me dinë, më dhëtë me dalë jashtë, duke kam të letë, më vynë që ashtu i kam dëpunë, më vynë me dalë jashtë. I kam dëpunë të mija që ashtu. Qëfar punë tua? I kam be dëpunë të mija më se më bërë nervazë. Dënar! Pa i bela i leko kusë. Po s'di këllë mami që a tha. Po ta allanë të se më qejti dherën. Me jam veç ma shtirin e të ma bu, kur gjësin e të ma letu? Jo dënë me ma letu bile. Ti me shku jash për duke të ma leta? O, po. Po? Dënar, kështë mu, me ty jëmë të full. Me dina më tëmë për nërgësës. Dënar, qëtë jetu e te pru ti, bëra? O, asë nëse këmë bljetë. Dënar, jetu e te pru. Deljasht, deljasht. Dënar, jetu në allun neve, jetu në allun neve, jetu shku jasht. Vesh mojnë men, qëta kur halas ku me ta bu, mojnë men. Ti të dosh dënartë më mëllun mu për një, për me dollë jashtë. Je ka të plombre dënartë. Ti në s'kem si dhe tjetër, s'ki qa diskotak e ti, që orë dënate më morë. Ku orë dënate? Dhe ty është jashtë është. Menua që njerë i ka për najgoj, për qëta është seriëzisht e paska. Që do në damë në fërë dhe të dejra jarë, dhe që i orë, shnash. Më do të me qupë ti. Në vëzë me dojtë dhe ty është jashtë më fona ju. Normal, dënar. Prime e ka të më mëlluna? A di me vedi mos... Dënar! Me di në mos... Nësë më firma. Më do të më shku. Më zbëgaj bërë. Oj me di mos... Dënar! Pajtë bërë. Qëta është jëmë të shpia dënartit. Jëmë të dyrët e ve... Këmë ardhë me marrë dënartin.
Haideți și tu, eu ca muș, haideți și tu, haideți și tu. Eu ca muș, si tu zhat me dinas, nani, nani. Besom që edhe neve dhe donor të edhe ne. Nohan muș si t'lat edhe neve, se për nime u mërzit edhe. Gurvin, për nime, është tiran. Nuk është e u për vete veç, kur e qita vete në trup, nuk e shmaran. Që të buni, ku vere qinqe? Po ju, bro! U gëzull tash, u gëzull tash! Hajde qofi, u ma i mën, hajde qofi! Po ju se të shumë shku t'i kësha morë duksa! Duksa! Por rëmë i qofi, por... Po së më du! Tash a i gëzua, halë i në shumë s'fe dina! Da bën halal me din? Nëse... Halë e më të kojtë! Hajde qofi, mëre! Hajde qofi mirë! Na fal me din, se u koni prank i vogël. O, rrë më së mek. Fajnë dire shumë që e kjerë dhe këtë ideja në dërin fund. Në ashtë allë jo të të që për dime më së përbohet në isem, po... Fatë mirësisht, jë dujna në Kosovë. Nuk kena mene me dollë jashtë, Kosovën e dujna shumë. Na fal me din, për këtë prank. Po, që e keni... Për këtë prankave që, ka... që mi ka bu, që kjo ku ma... Ma... Shpesheni edhe vetë, këtë keni thonë komente, me dina o rrit, me dina o rrit. Me din o rribe, më gallu mu. Asin që ke mas interesant të kudosht, a din kërja vësh hajt dhe qafu. E kryra ma modhe se vërë. Në vërë modhe të të notë. Ashe e kuku. Kjo papu që është në në kësivar. Që që ka në emrë për këtu? Ja, me kuinka. Unë me kuinka, dhe që të një me kuinka të kanë këtu këgja këtë shtërjesën për fundit John. Me din a por ma e gocën është. Pa ndire të shumë që këshur këtë video ndërën fund, nëse dëni hele prank atë t'il, nëse dëni video tjera, atë qfare do, ju lutë nga shkruni në komente pusht edhe kena mi bu të mundshme. Prej së dhe tutje me dinën e kena prap, e kena këthy në video tona, se një të e lup krejt,
Ne dina mos që dhe në është për ditë të sporë, mudra jemo. Dhe së rriki më rëthi ju. Mo, mësëm qarë. Mësëm qarë, kuhu. Më të harroni me bu like edhe subscribe edhe me prik zilën.